Të ndërruar shikues mi mbrëmë, në emisionin son të mdhoma pa këthim kam fëtuar një mysafir shumë të veçantë. E kemi përcjell dhe admiruar që nga mosha e ti shumë e re, sepse ai ka qeni veçantë për dallim nga bashkëmoshatarët e ti. Në një mosh kur për të tjerët konsiderohet sukses për fundimi studimeve në fakultet, ai ka mbaruar studimet e doktoraturës në një universitet shumë prestigjios amerikan. Tash për tash ka vendosur ta bëjë një kapërcim shumë të madh, gojja të madh në jetën e tij, duke u futur në politikë. Nëse edhe në politikë ka aq sukses sa edhe në shkencë, kundërshtarët e tij politik duhet ta marrin shumë seriozisht Qëndrim Gashin, mysafirin tim të sëndëm. Qëndrimin Ramë ishte erdhë në dhoma paktim. Mi mama, mirë se ju gjej, kam kënaqësi. Shpresoj që po ndihesh mirë sonte këtu, ne kemi shumë kënaqësi që të kemi ty. Faleminderit Agron, ju e dini që unë kam kënaqësi të jem në TK, po posaçërisht me ju ose me ty që ashtu bisedojmë. Kam kënaqësi që jem këtu, bisedojmë bashkë pas plot vjetëve. Faleminderit shumë, ne kemi kënaqësi, Kosova duhet këtë kënaqësi që ka një personalitet, një njerëz si ti, që me një moshë shumë të re ke përfunduar studimet e doktoraturës, e ke vazhduar edhe postdoktoraturën apo jo në universitete në vende që konsiderohen ndër më të mira në botë. Duhet të jesh doktor i shkencës më i ri në hapësira shqiptare gjithsesi, po edhe në rajon është diçka e rrallë, apo jo? Ke bërë një hulumtim për këtë? Jo, ju them drejtën, nuk e kam bërë asnjë hulumtim, edhe ndoshta kur kam qenë më i vogël, më i ri në moshë, edhe kurioziteti të tilla më lënin më shumë përshtypje. Po tash duke pretenduar për një maturi, e kam parë që cualiteti që e sjell njeriu për vetë dhe për shoqërinë, po sidomos për shoqërinë, është çështja kryesore, është substanca. Andaj unë mendoj që edhe pse ndoshta i kam mbaruar studimet e mia doktoraturës më herët se shumica të tjerëve, unë do të isha më i lumtur nëse kontributi im në shoqëri njihet më shumë se sa vetëm mosha kur kam mbaruar doktoraturën. Por kjo nuk do të thotë që nuk është për t'u lavdëruar një person i cili mbaron studimet më herët. Je edhe modest apo jo? Njerëzit me të arritura të mëdha zakonisht tillë janë. Kjo është pyetja më delikate, sepse nëse them jam modest, atëherë del që nuk jam modest, kurse nëse them që nuk jam modest, atëherë po e konstatoj unë që je modest. Jo, mirë, po është pyetja shumë interesante, është një pyetje që në fakt edhe në logjik shtrohet, për shembull, kjo fjali nuk është e vërtetë. Nëse thuhet kjo fjali nuk është e vërtetë. Nëse thuhet ashtu, atëherë i bie që fjalia është e vërtetë. Po në anën tjetër, nëse thua që kjo fjali nuk është e vërtetë, ajo nuk është e vërtetë. Është një prej këtyre çështjeve në logjik pohimeve shumë interesante. Para se ta shohim një profil tënd, po na thuash kurtimisht çka ke përfunduar? Po, në këto vitet e fundit që nuk kemi pasur rastin të bisedojmë, domethënë po, për shikuesit që mund të kenë një korreshtje. Shkurtazi, po përmend që kur isha 18 vjet mbarova studime këtu në UP, në Fakultet Shkencave Matematike Natyrore, pastaj pas një viti në Cambridge magjistrova, pastaj në vitin 2008 në shkurt e mbojta doktoraturën. Në fakt 2 ditë pas shpërndarjes së pavarësisë Kosovës, e doktoraturën në Universitetin e Chicagos, më pas. Solli fat edhe pavarësia pak apo jo? Patjetër, edhe një ndoshta titull që do të mbante më krenar është që ndoshta kam qenë shtetasi i parë i Kosovës i cili doktoroi në Kosovën e Pavarur. Ndoshta. Këtë mund ta verifikojmë. Sigurisht ashtu është, po. Edhe pastaj nga 2008 deri në nishtator 2010 kam qenë në Max Planck, Institut Max Planck në Bonn, pastaj në Isaac Newton në Cambridge dhe në Institut d'Études Scientifiques në Paris, edhe tash jam këtu. Domethënë pas doktoraturës e mbarova dhe postdoktoraturën e tash jam profesor i asociuar në Universitetin e Prishtinës. Në një mosh i ke kryer çfarë moshë i ke kryer gjitha këto? Tash i kam Kur i kryve? Kur i kryve ato? Doktoraturën e kam mbrojtur kur i kam pasur 23 vjet. 23 vjet. Po, tash jam plakur, tash kam 26. Shumë. Po e shohim një profil tënd, po drejtohem me ti edhe unë normalisht të thij emisioni për të rikthyer dhe për të biseduar edhe pak për jetën tënde edhe për këto gjëra që ne ke sjellë sonte për t'i dërguar në dhomën paktën. Qëndrim Gashi kishte një mendje prehtësi të rrallë dhe aftësi të jashtëzakonshme për të gjurmuar në shkencën e matematikës. Gashi me punën e tij tani është bërë një shkencëtar mjaft i suksesshëm. Inteligjenca dhe dinamizmi janë vërejtur nga profesionistë të lëmive të ndryshme, si në vend, por edhe jashtë vendit, ku ka marrë shumë lavdata pozitive.
Ky dalohet për shumë suksese dhe është fitues I shumë çmimeve dhe mirënjohjeve të ndryshme për hulumtime dhe mësimdhënie, si dhe autor I një mori punimesh shkencore. Tani, Qëndrim Gashi është një profesor I asociuar në Universitetin e Prishtinës që nga një tetori 2010, I cili gjatë kësa interviste ndër të tjera rëfen edhe për punën e ti në këtë universitet. Tu në Universitetin e Prishtinës, në Departamentin e Matematikës, jam profesor I asociuar nga një tetori I këti viti edhe mbaj lëvën e algebrës në drejtimin e shkencës këmëtërike, drejtimin e përgjithshme edhe në drejtimin arsimuar. Por natyrisht lidhet me UP-n, I kam më gjata që nga 98-a ku për e të para isha student këtu. Është një punë që më sjell kënaqësi edhe që nënkupton angazhimin timin edhe natyrisht edhe studentëve, edhe transferim dijes jo vetëm nga unë tek ta, por nga ata te unë. Prandaj e shoh si diçka të dobishme, diçka që më shtyn përpara edhe shpresoj që është e dobishme edhe për studentët. Për aftësinë e jashtëzakonshme hulumtuese të qëndrimit, flet me respekt dhe krenari profesor doktor Minir Efendia, një herit edhe dekani Fakultetit të Shkencave Matematikore. Kërkesa Universitetit Prishtinës, kërkesa vazhdueshme, është që të na kthehet truri në Kosovë. Ne kemi kërkuar për qëndrimin që të na kthehet këtu njërë që Departamenti Matematikës të fitoj një shkencëtar të mirë fillt, edhe pse ka pas oferta të mëdha nga jashtë, qëndrimi ka pranuar të kthe dhe sot është në mesin tonë. Departamenti Matematikës e ka propozuar për titull profesorit të asociuar, duke marë parasysh si rast të veçantë qëndrimin për punën shkencore, hulumtuese, arsimore, sepse ka punu edhe në Chicago si mësimdhënës, këtë ka përkrah këshilli shkencor mësimor I Fakultetit të Shkencave dhe I kanë propozuar Senatit të Universitetit të Prishtinës që t'ja japë këtë titull. Senati me kënaqësi, do më thonë, pa asnjë vot kundër e ka aprovuar propozimin tonë që qëndrimi të jetë mësimdhënës me titull të mësimdhënësit profesorit të asociuar në Departamentin e Matematikës. Pa, për qëndrimin, mendimin së përlatheve, më thonë një kuadër I ri, I është zakonshëm, ka ardhur nga shkolla fillore si talent I zhvilluar në aktivitetet të cilat janë zhvilluar edhe gjatë viteve të 90-ta në kushte jashtë zakonisht vështira. Thonë meritat përveç talentit të qëndrimit, për këtë që ka arritë deri këtu, kanë edhe njerëzit të cilët e kanë zhvilluar dhe kanë kriju mundësi që qëndrimit më rritë deri këtu ku është. Të arritura të ti në mosh fare të rejtë, të regojnë që është fjallë për një talent të veçantë, dhe ne të gjithë më burëmi që kemë pas rast sa do pak të kontribuojmë dhe të ndihmojmë, fundja të kem rast të japim do një ligjerat ose të majmë problemë. Gashi, edhe pse është shumë I hapur në mendime, thotë se nuk I ka ndodhë që të ketë pasoja. Jo, unë nuk mendoj që duhet patur pasoja për mendimet e shprehura, për kundrazi në një demokraci mendimet e lira janë një prej bazave themelore të shtetit edhe shoqërisë, kur që unë personalisht nuk kam patur asnjë pasoj, edhe konsideroj që edhe në klasë në fakt, sepse tash jemi në ambientet e universitetit, unë I inkurajoj studentët e mi që ata ta shprehin mendimin e tyre, sepse vetëm si shoqëri e hapur ku mendimet gjipen, por edhe respektohen opinionet e tjetrit. Do të jetë shumë real në dhomën pak tim. Unë do të mbaj qëndrim që konsideroj se është në cfazat realistës, po tash është kërpytje që nuk është letë përgjigjim, sepse në që se unë mendoj që diçka është realiste, diku tjetër mund t'i do këtë kritik. Esenca është që çka do që të thuhet, a ka ajo synim për parimin, për mirësimin, apo vetëm ka synim ramin poshtë të tjetërit. Do të thonë aty është qëllimi. Përcaktimi im është që të them diçka ashtu që të përmirësohem, përfshi edhe mua. Kurse ka të tjerë ndoshta që kritikën e kanë si hobi, po nuk e kam unë si hobi, tek fundi nuk jam as kritik letrar. Do të jetë vështirë për Gashin që ti përzgjedh 5 gjëra për t'i dërguar në dhomën pa kthim. Do të jetë bukur e vështirë sepse ka mjaft gjëra në Kosovë edhe në botë që mund të dërgohen për pak them, po megjithatë duhet të përcaktohemi për ato 5 edhe unë do të përcaktohem. Ndërsa për dhomën pa kthim ka vlerësim pozitiv. Kam patur kënaqësi që ta shoh emisionin Dhoma pa kthim edhe stafin e juaj
e përgëzoj, natyrisht edhe Agronin, cën e kam njohur më herët, për shkak që më ka intervistuar edhe më herët. Kështu që unë vetëm ju jap komplimentet e mia dhe ju dëshiroj sukses edhe do të kem kënaqësi që të jem pjesë edhe më së pak them. Qëndrim teknik.